Sërish të reme kanë rezultuar alarmet e sotme për bomba në 30 shkolla të Shkupit, ka njoftuar Ministria e Punëve të Brendshme pas masave të ndërmarra nga ekipet antiterroriste në teren. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri njofton se dikasteri që drejtohet nga ai së bashku me institucionet të tjera po analizojnë raportimet masive për bomba në shkolla, njëkohësisht edhe problemet me platformën e mësimdhënies online për të dhënë rekomandime të reja. Sipas Shaqirit, një vendim i tillë që nxënësit të mësojnë online është vështirë të merret. Për arsye se nëse më herët kemi analizuar këndvështrimin e mësimit online për shkollat e mesme se paralajmërimet ishin në shkollat e mesme, më pak ishin në shkollat fillore, sot po shohim numri është më i madh në shkollat fillore sesa në shkollat e mesme. Dhe sjell një situatë re për të koordinuar edhe filloristët të cilët duhet të jenë në platformën online dhe gjithë vështirësitë tjera. Matura shtetërore do të mbahet, siguron ministri Shaqiri duke potencuar se nga aspekti sigurisë është të formuar grup pune që shqyrton të gjitha hapat që për shkak të alarmave për bomba të mos sënohet provimi i maturës. Sa i përket maturës shtetërore, qendra e provimeve shtetërore ndërmerr të gjitha hapat e tjerë për organizimin e suksesshëm të provimit të maturës shtetërore. Matura do të organizohet. Ka reaguar nga VMRO DPMN-ja, sipas tyre arsimi është në kolaps, kurse fëmijët paguajnë çmimin e paftësisë së qeverisë, kërkojnë që shkollat të sigurohen kurse të kompensohen orët e humbura mësimore. Го повикувам Министерството за внатрешни работи да си ја работи работата. Вдој ме побан да бај пунен да 24 орти сигурој школа дете те мос вшехен ме декларата се јеми на луфт хибриде. Вдој машин урджентиш те джейн мънюра че дери сака аде пако да компензоан орат е хумбура. Javën e kaluar, por edhe gjatë kësa jave, nxënësit e ndërimit të parë të shkollave që kanë qenë cak i denoncimeve për bomba, ishin të obliguar që mbrenda një ore nga shtëpi të tyre të kyçën në mësim online përmes aplikacionit Teams, që ishte shfrytzuar për mësim nga distanca edhe gjatë pandemisë me COVID-19.